Aktualisht me median, unë kthejmë në studio me të ftuarin, cilin e prezentova edhe pak momente më parë, kam knajsin të kemë studio studiuesin dhe historianin, zotin Uran Butka. Zotin Butka, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Jemi për një temë në fakt mjaft rëndësishme, si që është masakra e Tivarit, që jo më kotë, por është për vjetori kësaj masakre. Ju keni shkruar librin tuaj Masakra e Tivarit në 2023, për cilin do të diskutojmë gjatë kësaj bisede. Por fillimisht e nisim me një pyetje më të gjerë. Çfarë do të thotë sot pas shumë vitesh masakra e Tivarit, duke e ndërthurur edhe me ngjarje aktuale që ndodhin? Natyrisht, jo vetëm kjo masakër, po dhe të gjitha masakrat apo krimet që ndodhin, jo vetëm në Shqipëri, në Kosovë, po dhe në vendet e tjera, duhen nxjerrë në dritë, duhen dalë nga errësira, ose shpeshherë edhe nga keq trajtimet, në mënyrë që të mos përsëriten më. Përndryshe, jo vetëm në realitetin shqiptar të viteve të shkuara, po dhe të tanishme, ka ndodhur dhe ndodhin prap krime, masakra ndaj popullsisë. Dhe në mënyrë të veçantë, me që flasim për këtë libër, në Kosovë, vitet e fundit, duke filluar sidomos në vitin 1999 me masakrën e Reçakut, pastaj me genocidin ndaj të gjithë popullsisë shqiptare në të gjitha tregat e Kosovës e tjerë tjera, deportimin e popullsisë nga vendet e tyre, nga trohet e tyre, krimet e ndryshme që ndodhen, për të ardhur në ditët e sot me përpjekjet që ndodhin sot të Serbisë për të goditur çështjen e Kosovës, integrimin e saj me radhë, janë të gjitha të lidhura dhe që mendoj janë të domosdoshme bisedat të tilla, qoftë me studiuz dhe historianë, por edhe me përgjegjësitë që duhet të mbajnë shtetet, sepse për këtë masakër nuk është mbajtur asnjë përgjegjësi, as nga shteti Jugoslav, shteti serb dhe nga shteti me qëllim në fakt u projektua masakra e Tivarit nga shteti Jugoslav, profesor. Po, synimi ose qëllimi i kësaj masakre që u quhet e Tivarit, megjithëse nuk ndodhi vetëm në Tivar, ishte pikërisht spastrimi etnik i Kosovës dhe i treva të tjera shqiptare në Jugoslavi. Ripushtimi Jugoslav i Kosovës. Pse themi ripushtimi, sepse Kosova dhe vitet e tjera në masën më të madhe ishin bashkuar me Shqipërinë. Në vitet nga vitit 42 e me radhë në 44 dhe Serbia apo Jugoslavia atërshme përpiqej që ta ripushtonte Kosovën dhe ta bashkonte me pjesët e tjera të Jugoslavisë, siç ndodhi në të vërtetë. Kosova nda në disa pjesë, një pjesë e madhe Kosovës u bashkua me Serbinë, pastaj një pjesë me Malinezi dhe me Maqedoninë. Pra synimi ky ishte në mënyrë që duke kryuar këtë genocid dhe këtë, si thosh, zbrazje të popullsisë shqiptare, ta arrijë që të ripushtojë më lehtë. Por natyrisht në Kosovë nuk ishte e lehtë të bësh këtë gjë. Kosova ishte bashkuar me Shqipërinë, në Kosovë vepronin disa institucione të rëndësishme luftarake dhe politike, siç ishte Balli Kombëtar, Lidhja e dytë e Prizrenit, NDSH-ja, Besa e të tjera, të cilat luftonin për mbrojtjen e kufive kombëtare. Dhe këtë projekt ata krerët e Jugoslavisë mbështetën te Çubrilovici, te projekti famkeq i Çubrilovicit. Në 37 e ka botuar variantin e parë dhe pastaj në 44, ku në të cilin thot tekstualisht t'i zhdukin dhe t'i shpërngulin shqiptarët qysh në kohën e luftës. Dhe pikërisht kjo ndodhi me një urdhër që unë kam nxjerrë nga arkivi i Kosovës, të vrisni së paku 50% të banorëve shqiptarë të Kosovës. Arkivi i Kosovës, OKKM, kutia 1929, vitit 44. Ky është urdhri? Urdhri. Ky ishte synimi i këtij projekti. Por, profesor, ju në librin tuaj, Masakra e Tivarit, thoni se kjo masakër është realizuar edhe në bashkëpunim me shtetin komunist shqiptar. Është e vërtet. Po, ti jemi pak më koncis këtu? Shumë koncis, sepse flasim për përgjithsinë e Shqipërisë apo të shtetit shqiptar në atë kohë. Duke qenë se
Jugoslavia duhet i rifutësh një luftë tjetër pas luftës të dytë botërore. Edhe kur popullsia e Kosovës, popullsia shqiptare ishte lidhur edhe me Shqipërinë etj., ata menduan që këtë luftë ta bëjnë në bashkëpunim me shtetin komunist shqiptar. Ti nxjerrin gështenjat me duart e shtetit shqiptar me cilin qysh kohën e luftës ishin lidhur ngushtë, apo jo. Dhe pikërisht në këtë libër unë e kam konkretizuar me dokumenta nga arkivi historik i Beograd. Po, e tregojmë pak në kamera dhe librin, profesor, që ta fokusoj kamera. Masakra e Tivarit e 2023-shit nga profesor Butka, e shkruar. Këtu janë të gjitha dokumentat janë nxjerrë nga arkivi i Beogradit dhe janë vendosur për të argumentuar përpjekjen që bën ata jugoslavët për të futur të implikuar dhe shtetin shqiptar. Titoja në maj në Korik dhe në Gushë 44-s, i bëri thirrjen Verozës që të dërgonte në Kosovë për të luftuar kundër armikut, kuptosh, gjermanëve, po edhe kundër reaksionarëve, sepse Kosovën e quonin vend reaksionar dhe kosovarët, thirrën në ndihmë brigadat e ushtrisë nacionale shqiptare të Shqipërisë. Fillimisht u dërguan nga në Verozhë brigada e 3-të dhe 5-të në ndorë të 44-s, me në komandën e Shefqet Peçit. Po. Dhe pastaj edhe divizioni i kush i drejtonte? Ja ti them, Shefqet Peçi në krye të brigadës së 3 dhe të 5 fillimisht dhe pastaj divizioni i 5 me në krye Raman Pendllakun, komandant dhe komisar politik i drejtonte në fakt.